Ish radikali Tomislav Nikolić dhe i dënuari për krime lufte Vojislav Šešelj po kthehen në pushtet në Beograd, duke i turpëruar qetniku dhe heq Partinë Radikale Serbe, dhe Aptazi po mbron formimin e një Serbie që do të gëlltiste pjesën më të madhe të Kroacisë, Bosnjës e Hercegovinës, Maqedonisë, Malit të Zi dhe Kosovës, kështu shkruan Slobodna Dalmacia. Presidenti serb është dukshëm nervoz. Bashkimi Evropian po kërkon prej tij që të paktën de facto, nëse jo de jure, të njohë Kosovën. Ai bëri thirrje për zgjedhjet parakoshme parlamentare, por nuk është i sigurt për rezultatin e tyre. Kjo është arsye pse ai vendosi të kthehet në rrënjët e tij, duke nxjerr nga balta politike dy veteranë të betejës për Serbinë e Madhe, me të cilët ai vetë u rrit në vitet 90. Nikolić i duhet për zgjedhjet e përgjithshme, kurse Šešelji për ato lokale. Qëllimi është të marrë sa më shumë dhe t'i siguroj Vučićit shpinën për sfidat e ardhshme. Qetnikët të mbushur me ide të Serbisë Madhe nuk u ngritën vetëm në Serbi. Qetniku tjetër, Andrija Mandić, është zgjedhur së fundmi kryetari i parlamentit të Malit të Zi. Qeveria e Pakicës atje e Milkjo Spajić është pro-europiane, por në parlament do të kontrollohet nga lojtari pro-serb dhe pro-rus Mandić. Në Bosnjë dhe Hercegovinë, Milorad Dodik ka kohë që luan lojën e tij për të realizuar plotësisht planin serbomadh. Populli serb ka të drejtën e shtetit të tij unik në Ballkan. Me shpërbërjen e ish Jugoslavisë, të gjithë popujt e tjerë që jetuan në të, e zgjidhen çështjen e tyre kombëtare, por kjo mundësi u mohua vetëm serbëve, tha Dodik nga faqja e Sputnikut rus, sipas të cilit krijimi i Serbisë së Madhe u pengua nga një komplot perëndimor. Tani rezulton se atë që Slobodan Milošević nuk mundi të arrinte me armë, Vučići mund të realizoj me mjetet e tjera. Analisti geopolitik dhe konsulenti politik Denis Avdagić beson se kjo nuk do të ndodhë, sepse ka ende mjaft siguresa të forta që nuk mund të akthej në rotën e historisë prapa. Ka dallime mes asaj që pam në vitet 90 dhe asaj që po ndodh sot, dhe ky ndryshim është mjaft i madh. Burimet ushtarake të disponueshme në atë kohë, si dhe urrejtja e ndezur, lejuan të ndodhte ajo që ndodhi. Pati burime serioze materiale dhe njerëzore. Sot nuk është më kështu, theksoi Avdagić në një prononcim për Slobodna Dalmacia, duke shtuar se Kroacia është antare NATO-s, ka trupat NATO-s në Kosovë, Bosnia dhe Hercegovina është një protektorat europiano-amerikan, Mali i Zi është antari NATO-s. Slobodna Dalmacia shkruan se e gjithë situata rëndohet disi nga fakti se Kremlini në rajon po mban një politik agresive, në të cilin fut lojtarët e tij kudo që ndjen një çarje. Ka në Bullgari, në Serbi, në Malë të Zi dhe Bosnjë e Hercegovinë. Disa pretendojnë se ka dhe në Kroaci, në pozitat më të larta në vend, kudo që janë zakonisht shërbejnë për destabilizimin e vendit nëse nuk janë në pushtet. Në Ballkan, ku ideja e Serbisë Madhe u mposht ushtarakisht, por mbeti në politikë si sinonim për të realizuar një ditë, interesat e Moskës dhe Beogradit përkojnë. Edhe Putini edhe Vučić marrin prej saj atë që u përshtatet. Denis Avdagić thot se Serbia e Madhe ekziston sot si një tigër letre, shkakton të dridhura sepse shtegu i përgjakshëm i viteve 90 nga Vukovari në Srebrenicë është ende i freskët, por nuk ka bazë reale që ai të ringjallet në realitet, por nëse do të mund të turbulonte ujrat, do ta bënte.